Atëherë fëmijët e dashur, juve po shikoni një dy punime. Këto punime i ka bërë bashkë moshatari juaj. Shikojmë që ka përdorur ngjyra të ngrohta, ngjyra të bukura, siç jeni ju fëmijët e dashur. Ka përdorur vetëm dy penela. Penela të sfingjerë, të rrumbullakët dhe ata të sheshtët. Pra, me të rrembullakët, ka bërë lulet, edhe këte, dhe me të sheshtin ka bërë gjethet, dekët dhe gjelbërimin. Juftoj fëmijë të dashur edhe juve të realizoni punimet të tillë, të thjeshta, të bukura dhe të mi dërgoni mua. T'ja u pasqyroj tek programi jonë që ju ndiqni me aq dëshirë. Miru pafshi dhe punë të mbarë.